shpenzime të cilat jo domosdo kanë bazë ligjore. Ka ndodhur raste kur kanë ardhur kërkesa për të paguar bonuse. Dhe normalisht që thesari dhe Ministria Financave ndërhyjnë dhe parandalon një gjë të tillë. Kanë ardhur kërkesa për të paguar orë shtesë. Kur është dyshuar, kur ka pas bazë për dyshim që orët shtesë nuk janë mbajtur, është kërku dëshmi nga organizata buxhetore, pra që të ofrojë dëshmi se janë mbajtur orët. Ka pasu raste kur kanë ardhur edhe raste të përmbarimit që me ligj do duhet të ekzekutoheshin, por kur ka pas bazë për dyshim që ka aktivitet të paligjshëm ose nuk janë përcjell, nuk janë përfill gjitha procedurat e ligjshme sipas ligjit në fuqi, ato raste i janë referuar Ministrisë së Drejtësisë, Avokaturës Shtetërore dhe shpesh herë kanë përfunduar edhe në prokurori. Pra gjitha këto bëhen për të mundësuar një mirë menaxhim të parasë publike, për të siguruar që paraja publike, parat që bledhim nga taksa pagusit, shpenzohen si pas legislacionit në fuqi dhe në interes të publikut. Në rastin e ngritur këtu, pra për interpelancë, bëhet fjalë për pagesën e punëtorve apo stafit që janë apo kanë qenë në grevë. Ligji për grevat, neni 18 paragrafi 1, e thekson qartë që përgjatë kohës sa personat ose punëmarsit janë në grevë, mardhënja e punës, pra obligimet nga kontrata e punës, që ka të bëjë detyrimi për të punuar, por edhe obligimi për të paguar, pra pezullohen. Me fjalë tjera, nuk mund të paguhet dikush pa punuar. Pra kjo është çështja, dhe mbi këtë bazë, pra normalisht që ne duhet kërkojmë dhe të sigurohemi që organizatat buxhetore e respektojnë ligjin.